Të lutem, përpiqemi ta shpjegojmë pak mënyrën se si ose me cilat pika kishte pretendime partia ose më sa koalicioni Bashkëfitojmë dhe Berisha për të qenë kryetari i këtij koalicioni dhe cilat janë ato arsye që bëjnë kasin ta refuzojë diçka të tillë. Atëherë së pari duhet të qaroj që procedura në kas nuk nisi me kërkesa apo me ankim të koalicionit Bashkëfitojmë, por nisi me ankim të Partisë Demokratike Shqipërisë që përfaqësohet nga zotin Hileda Libeja. Fleta e votimit, tu flasin për fletën për këshillat bashkiak gjithmonë ku votohet për parti, fleta e votimit u miratua nga komisioneri shtetëror i zgjedhjeve dhe ai nuk e pat arsyeshme që për krah ose për sakt për bri koalicionin të vendoste dhe emrin e kryetarit partisë udhëheqëse, por e la bosh. Po të vinë re fleta e miratuar nga komisioneri për të dy koalicione, sepse janë dy koalicione, nuk është vetëm koalicioni i Bashkëfitojmë, ishte pa një emër përkatës për bri koalicionin. Ndërkohë për partitë politike, të gjitha përfaqësohen nga kryetarët e tyre dhe janë shënuar emrat e kryetarëve. Partia Demokratike bëri ankim lidhje me miratimin e fletës votimi, duke qenë se kishte qenë palë në procesin e hetimit administrativ që zhvilluan funksionerët, me pretendimin që edhe për koalicionet duhet të shënohet emri i kryetarit të partisë udhëheqëse të koalicionit. Seanca paraprake u zhvillua 2 ditë më parë ku vendos kalimi për seancën ditën e djeshme. Në këtë çështje bëri kërkesë dhe subjektet zgjedhore të koalicionit Bashkëfitojmë për të qenë si palë interesuar në shqyrtimin administrativ të saj. Dhe vetëm dje përpara seancës paraqiti një kërkesë koalicioni që kërkonte që të vendosej emri i deputetit Sali Berisha, pra po citoj shkresën siç ishte shkruar. Emri i deputetit Sali Berisha si drejtues i koalicionit Bashkëfitojmë, që ishte emri në fletën e votimit. Po, ligjërisht, një tani, deputet, a mund të vendoset në fletën e votimit si kryetari një koalicioni? Pikërisht, kjo ishte edhe debati që u zhvillua ditën e djeshme në kas, dhe kodi zgjedhor është i qartë në lidhje me këtë pjesë, por përveç kodit zgjedhor ka edhe praktikë të kolegjit zgjedhor për një vendimarrje për fletën e votimit, nëse kujtoni vitin 2021 që kishte debatin nëse fleta do ishte me emra apo me numra. Pa. Dhe kolegji zgjedhor ka trajtuar gjithsesi pjesën e fletës votimit, detyrimet ligjore që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ku përfshihet komisioneri dhe kas ka, lidhen me aspektet ligjore dhe me ato se çka janë të detyrueshme në fletën e votimit. Dhe këtu bëhet fjalë dy nenet të kodit zgjedhor, që është neni 65 që rregullon pjesën e koalicioneve, ku pikën 3 ti parashikon që koalicionet hartojnë një marrëveshje, pra ka një marrëveshje mes koalicioneve, ku në marrëveshje përcaktohet dhe partia udhëheqëse e koalicionit. Dhe partia udhëheqëse ka të gjithë tretat dhe detyrimet siç i kanë partitë politike, në rastin e koalicioneve i ka partia udhëheqëse kundrejt komisionit qendror. Në këtë rast, partia udhëheqëse, që ta sqarojmë sa më thjesht për ata që na ndjekin, është partia Lirisë. Në këtë rast vetë partitë në koalicion, në marrëveshjen e koalicionit kanë sjellur partinë e Lirisë si drejtues, si udhëheqëse të koalicionit. Dhe